Shkëndien dalet në play-off të Ligës Evropës, ku arriti për herë të parë në histori duke shkruar kështu faqet më të lavdishme të përfaqësimit në arenën ndërkombëtare. Humbja 2-1 në ndeshjen e parë në Gent jep të shpresë për rezultat pozitiv të realizim të ëndrrës për inkuadrim në fazën e grupeve. Mirpo lodhja nga ndeshjet e vështira në të tre raundet paraprake, mungesat e rëndësishme në formacion dhe para se gjithash cualiteti i Gentit bën që në fund Shkëndija të përshëndetet nga Evropa me humbje 0-4. Fillimi i ndeshjes ishte entuziazmuese pasi rreth 30.000 shikues mbushën shkallët e stadiumit, duke shënuar rekord të vizitës të një ndeshje të kuqezive. Ndeshja nisi me Gentin të vendosur në sulm dhe Mitrovic e Kumës sollën kanosit e para që nuk gjetën portën. Shansin e parë më të mirë miqtë kishin në minutën e 27, kur Milicevic godet për mrekullin nga gjuajtje e lirë, ndërsa me pritje bravuroze shfaqet Zahov që shpëton gol të sigurt. Shkëndija përgjigjet në anën tjetër me anë të Ibrahimit, mirë po pret portieri Rine. Ibrahimi pak më vonë kishte tentim të fort nga gjuajtje e lirë, por topi nuk gjen portën. Në fillim të pjesës së dytë, Shkëndija sikur hyri me lojë më të hapur dhe kjo krijonte më shumë hapësira për kundërshtarin. Kanosin e parë solli Alimi pas rirëvënjes nga këndit e Ibrahimit, mirë po topi shkoi mbi portë. Loja me hapur e kuqezive përball një rivali kualitativ shpejt solli pasoja pasi kur kishin kaluar një orë lojë miq prodhoi një aksion tipik për ta. Simo Farkon në zonë, ndërsa Shtatlarti Kulibali me kokë shënon për 0-1. Dushi ftohtë për futbollistët që tani më duhet të paktën të shënojnë dy gola për ta çuar ndeshjen në kohën shtesë. Kjo tani më ishte një barierë e rëndë psikike, por edhe fizike dhe Genti shfrytëzoi maksimalisht këtë situatë. Minuta e 69 sjell rëmuj para portës, ndërsa më i gjinshëm sërish Kulibali, që realizon për 0-2. Shkëndijeve të dishme për eliminimin nuk mundi të dalë me kundër përgjigje për lojën e Gentit, me këta të fundit që deri në fund shënuan edhe dy gola. Fillimisht në minutën e 80, Perbert realizon për 0-3, ndërsa rezultati në përfundimtar 0-4 e vullosi Neto me një super gol 4 minuta para fundit të takimit. Në fund u duk sikur nuk ishte humbas. Genti kaloi në grupet e Liga Evropës, ndërsa megjithëse pjesa më e madhe tifozëve kishin lëshuar tribunat. Futbollistët kuqeziu përshëndetën me duar trokitje për këtë aventurë të shkëlqyeshme evropiane. Shkëndija ishte ekipi vetëm nga Maqedonia që mbijetoi më shumë se një raund në Evropë, duke eliminuar ekipe të forta si Krakovia e Polonisë, Neftçi e Azerbajxhanit dhe Mlada Boleslav nga Republika Çeke.